Bisedimet ndër institucionale për të implementuar në teren planin e rritjes prej 6 miliard eurosh për 6 vendet e Ballkanit perëndimor, do të duhen të bëhen para procesit të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Kjo është thirrje e ministrave të jashtëm të 7 vendeve të Bashkimit Evropian, drejtuar krerëve të institucioneve në Bruxelles, si presidenti të Këshillit Evropian Charles Michel, kreu të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kryetares së Parlamentit Evropian Roberta Metsola, si dhe ministre së jashtme të Belgjikës Haja Lahbib, e cila mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Koha është thelbësore, çdo vonesë do të dëmtoj besueshmërinë dhe do të ketë një ndikim negativ në procesin e integrimit evropian të rajonit. Në të njëjtën ditë, kur plani rritjes diskutoi në samitin e Tiranës, në letrën e firmosur nga ministrat e jashtëm të Italisë, Republikës Çeke, Austrisë, Kroacisë, Slovakisë, Greqisë dhe Slovenisë, thuhet se është e domosdoshme të ketë një perspektivë të shprehur qartë antarësimi për rajonin, ndërsa është më urgjente se kur të ketë përcaktuar një kohë të qartë dhe të arsyeshme për këtë proces. Në këtë kontekst, ne mirëpresim dhe mbështesim planin e ri të rritjes së Komisionit Evropian për Ballkanin Perëndimor. Ky plan ofron një mundësi konkrete për të afruar rajonin me tregun e vetëm të Bashkimit Evropian, për të thelluar integrimin ekonomik rajonal dhe për të përshpejtuar reforma themelore. Nëse zbatohet me sukses, ai do të kontribuojë në nxitjen e konvergjencës socioekonomike duke trajtuar rikjen e trurit nga rajoni, duke sjell përfitime të prekshme për qytetarët e tij dhe duke mbështetur rrugën e Ballkanit Perëndimor drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Krye diplomatët përmendin edhe gatishmërinë e shprehur nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor në deklaratën e përbashkët të 22 janarit 2024 për të arritur dhe zbatuar objektivat e planit të rritjes dhe gatishmërinë e tyre për ta zbatuar atë. Plani i rritjes i Bashkimit Evropian për Ballkanin parashikon një paket prej 6 miliard eurosh mbështetje ekonomike në këmbim të reformave dhe avancimit drejt tregut të vetëm rajonal.